13-ës ka thonë, pej çështjes të Vlonit atëherë, ka thonë, ne do t'i udhëhecim negociatat. Ne do t'i udhëhecim negociatat. Qysh mënesh mi udhëhecë nëse ti thu, ju, s'kan me ndodhë heq. Ti kemi udhëhecë, po ti kemi mënu me bo matë mirën për Kosovën. Tash, unë po t'i kalëzëj, unë po t'i kalëzëj. Marë mirën për Kosovën në kuptonë pranimi marveshëve të këshia. Unë po t'i kalëzëj për çka vetë vendosja, o kënë gjendje me shku kogja largë me veprime. Kogja largë me veprime. Lartë vetë vendosja vetëm për tri çështje, o kënë gjendje me shku kogja largë me veprime. A për tjerat, o mjaftu me mojtë një konferencë të shtypit. Zdi adin të këtë punë. Pa e kom përcjellë, po analizoj pak ma mirë. Analizoj pak ma mirë. Në pej 33 marveshjeve, për tri, kogjo seriosisht kemi qenë në gjendje me shku dërin fund. Me shku dërin fund. A për 30, kena mojtë konferenca të shtypit. Kena thonë, keqo puna. A po këptan, edhe o mshelë qaj, o punë me qaj. E që po t'i kalëzhej që ato tri lartë, po t'i kalëzhej që ato tri. Zajet një që okon e para. Që ajo okon e para. Marveshja 2013-ës okon e dyta. Për marveshje 2013-ës, pse se që aty o zajet një që? Që aty o në marveshje 2013-ës. Edhe për demarkacionin lartë. Së është pjesë dialogut ajo është? Nuk ka pjesë dialogut, po anë i qështë tjetër. Për që tu, unë pëmojnë men, që prej ka 5-60.000 njerëz në rrugë, prej ka 5-60.000 njerëz në rrugë. E delit e problemet mrena në seancë, për ato kur gjo nuk i bim pishmonit na. A për kuptën? A për këto tjerat, për më kujtuat edhe vete, këm pas mojt një konferencë për shtëp, e këm kritiku, bukur shumë, a beden, me dit pak me esencën e asoj që shka vepru vëvëja. A për kuptën? Edhe nëse po flasim për adresim me konferenca për shtyp, si metod të... Kundrështimit. Të kundrështimit edhe të operimit, ta jeni në kuvend, edhe po besoj që nëse veç flasim për mënyrën se si shkohet këtu e tutje, a është ajo, a është kuvend i kanali vetëm ku zhvillohet lufta politike e funit. Po jo, kuvendi është një, normalisht në vendet demokratike, kuvendi është e vetë mja sferë që në njërë pak ma drejt për drejt, po dhe substanciale politike, pushtetje e ndonë me opozitën, e ndonë së bashku. Jo, kur po thëmë e opozitën, në kuvend mundin i kushtimisht po thëmë me luftu, ose me u përbal me ta, apo besej për edini ku du dalë. Keni kritika që keni tendenca t'i kontroloni mediat, ko kritika që keni tendenca që besa me nakalzu qa me shkru, njo të mëzdoshmënisht kuvendi edhe zyrtar të tjerë të vetëvendosjes, edhe me nashujt ndërmarje kriminali, edhe me nakalzu punën tonë, besa i keni po të klerotët. Ja, në po mendoj që prej ashtu institucioneve të lartë edhe zyrtarve të lartë që përfatësojnë institucionet, dhe derit e qeveria, ministrat edhe tjertë, në me që do të me posë qëndrim